lidhje me kandidaturën që shpall Partia Demokratike, besoj se më i votuarit do jetë zoti Shehaj. Pse mendoni kështu? Mendoj kështu për arsye sepse Agron Shehaj ka pas një rezultat pozitiv këtë herë në atë vend ku kandidoj. Po? E dyta është që Partia Demokratike me kryetarin aktual pati vetëm 3 herë disa të rënje. Humbje. Mos paraqitja e një programi të qartë nga Partia Demokratike, po gjithë stresat në nevojë dhe gjithë kombin shqiptar e qoj Partinë Demokratike në ato pozita që sot do duhet kohë që ajo të arrijë atë shkallë ku ka qenë vitet 91-92. Edhe në 2005, mos ta paraqitojmë edhe 2005. Fataliteti më i madh për Partinë Demokratike ka qenë në vitin 2009 nga kryetari Berisha. U ndorësur alianca me të majtët e quen në recension Partinë Demokratike që gjinë sot në ato pozita. Nuk ishe përse kryetari Berisha të bënde koalicion me LSI-në e majtë. Kjo ka qenë fataliteti më i madh i Partisë Demokratike. Edhe arsyet e tjera po që dihen, në Partinë Demokratike ka shumë njerëz të mirë që meritoj një vlerësi moral. Ashtu si që është zonja Haxhi, ashtu si që është zoti Elezi që sot e kam përjashtuar me pat drejt, nga drejta kandimit. Por nuk mund të bëj e mingjana për zjedhe në figurave në Partinë Demokratike. Jemi në gjana e kam bëllur kapitullin.